Qyteti Muzeji i Beratit po shndrohet çdo vit e më tepër në një destinacion të rëndësishëm turistik për vizitorët të vendas dhe ata të huaj. Ndonse për shkak të veçorisë së qytetit me rëndësi në fushën e kulturës, sezoni turistik prill-tetor ofron më shumë vizitor për shkak të rritjes së numrit të pushuesve në qytetet bregdetare. Qyteti Muzeji i Beratit, pjesë e UNESCO-s që prej vitit 2008 përshëndrohet çdo vit e më tepër në një destinacion të rëndësishëm turistik për vizitorat të vendas dhe ata të huaj. Ndonse për shkak të veçorisë si qytet me rëndësi në fushën e kulturës, ikonografisë dhe historisë mbi 2400 vjeçare, qyteti ofron turizëm çdo ditë të vitit. Sezon turistik prill-tetor ofron më shumë vizitor për shkak të rritjes së numrit të pushuesve në qytetet bregdetare. Lagjet simbolike muzeale Goric, Mangalem dhe Kala, muzet, kishat dhe xhamit janë më të vizituarat, ndërkohë që këtyre vlerave vitet e fundit janë shtuar edhe atraksioni që ofron sporti rafting në kanjon dhe mali i Tomorrit si park kombëtar. Për specialistën e zyrës së turizmit dhe trashëgimisë pranë bashkisë së Beratit, Michela Muxhaj, si rezultati i një promovimi të mirë që po i bëhet qytetit, vlerat e padiskutueshme dhe unikale që ka ai, por edhe shtimi i atraksioneve, këto po ndikojnë pozitivisht që nga viti në vit numri i vizitorëve të rritet. Tashmë kemi një rritje të turizmit, kjo për faktin sepse tashmë posedojmë një qendër informacioni të cilën marrim më mirë se kurdo herë informacion. Por ne tashmë turizmin e kemi të matshëm, gjë që arrim të masim në hyrjen e kalas të qytetit. Për sa i përket 2016-s, viti 2016 kemi një numër të 59.327, në tremujorin e dytë të vitit 2017 kemi 9.327, gjë që tregon që ne kemi një rritje të numrit të turizmit. Ne nuk kemi vetëm një turizëm historik, tashmë kemi një turizëm malor, natyror, gjithçka në qytetin e Beratit është drejt përmirësimit.